Banorit lagjës nr. 13, plazh Durrës, në im kapitit, i e shëmbur banesa që ndodhej në zonën ku është ngritur mbikalimi i urës së Dajlanit. Ai ka ngritur shqetësimin e tij pasi prej 2 vitesh nuk ka marrë asnjë dëmsh shpërblim. Gjatë procesit të rindërtimit të mbikalimit në këtë zonë, i është premtuar që do dëmsh shpërblehet për pronën e tij me vlerë monetare nga Komisioni i Bashkisë së ngritur për këtë qëllim, por ende nuk ka marrë asgjë. Megjithatë, edhe pse çështja është dërguar në gjyq, ku gjykata ka marrë vendim të formës së prerë për ta paguar, ende ky dëmshpërblim nuk është dhënë. Kjo e ka revoltuar qytetarin në im kapiti, i cili kërkon që të zgjidhet problemi i tij mbetur në një yll krysh disa vjeçar nga burokracia e shtetit. Ai akuzon edhe persona konkret për dëmin që i është shkaktuar, duke kërkuar një zgjidhje për fatin e pronës së tij. Problemi për shqetësimin e nga shteti në lidhje me pronën time, të cilën shteti më ka dhunuar, është prej 8 vjetësh. Pasi shteti bëri një investim këtu publik për një mbikalim, që vetëm mbikalim s'është ai se asnjëri nuk ka lënë bite, shteti erdhi dhe më tha ne do të kompensojmë. Në mënyrë tepër barbare erdhi dhe më tha që ne do të kompensojmë ne kur shteti kishte drejt, mbinte parat, të më shfronsonte dhe vinte. Ka 8 vjet unë për gjykata, pasi kam marrë edhe vendimin e gjyqit për shpronsimin e kësaj prone dhe unë sorovatëm në përdyrë të zyrave të bashkisë Durrësit, të cilën në një kohë erdhi dhe kryetari bashkisë me gjithë kryeministrin, kryetari bashkisë Van Gjushdako, ky që i ka duart të pastra si bora, dhe tha ne do të hapim dhe bulon e fundit. Shteti na detyrohet ne 12.800.000 lekë të reja. Dhe shteti sot s'ka, unë pasi kërkoj të më jep këto lekë. Shteti tha do të japim pronë ekuivalente me pronën tatë, tha se s'kemi para. Këtë vlerë ka përcaktuar vetë bashkia Durrësit. Dhe bashkia sot s'ma ka dhënë as pronën dhe as parat. Prandaj duhet sensibilizohet ky problemi im. Unë kërkoj ose pronën ose parat.